Çfarë do të thotë kur nuk rehatohet trupi, nuk mundesh me nejt me një vend? Do të thotë se të pëlqen udhëtimi, ke qejf të udhëtosh shpesh. Një njeri i cili, domethënë, krijon familje, një i cili ka një punë, një i cili jeton në një vend ku adhurohet Zoti, kjo pastaj m'bohet mirë, s'm'bohet mirë edhe kjo është relative. Për këtë arsye njeriu duhet të shofi të tjerët që janë nën të për të kuptuar se çfarë të mirash ka. Nuk m'bohet me nejt me një vend. Ti a ke shpi? Po. A ke katandi? Po. A ke familje? Po. A ke me hongër me pi? Po. Atëherë çfarë don? Njerëz të tillë shofin lart, shofin të tjerët që janë shumë mirë dhe shumë lart. Dhe ky nuk e arrin dot dhe nuk ndjehet mirë. Ama po të shofi dikë.